Prej 25 vitesh, bashkia Pogradecit feston festën e verënave, festë e cila të roqë i vëmendjen e turistëve vendase tuaj. Por këtë vit, organizatorët sollën edhe festën e gështinjave, për të ruajtur kështu traditën e këtij prodhimi, për cilin vendasit mendojnë se është autokton. Festa e gështenjës është për t'i dhënë një rëndësinë e dur kësaj bime të mrekullueshme e cila rritet në trevat e Pogradecit. Është shumë e njohur për banorët vendas, është e mrekullueshme, ka një shije fantastike dhe autoktone. Për këtë arsye ne donim të japim një rëndësi edhe kombëtare. Të gjithë të njihen me këtë. Jemi duke marrë masa edhe për ta rojtur pjesën që shtrihet mbi kodrat e qytetit dhe mbi njësinë administrative Buçimas, ku gështenja rritet masivisht, është rinuar i gjithë pylli dhe tashmë jemi duke parë mundësitë që të mos pritet në mënyrë të paligjshme, pra të shikojmë mundësi apo afat për ta ruajtur, por edhe për ta zhvilluar si kulturë, si thuash për të shtuar sipërfaqen? Për të shtuar sipërfaqen, por edhe për ta zhvilluar si kulturë tregtimi, ku banorët vendas të përfitojnë, po të përfitojnë dhe blerësit një produkt bio autokton të Pogradecit. Pra do të jetë certifikuar si prodhim vendas? Po, në të ardhmen do të jetë, besoj shumë shpejt, e certifikuar dhe do ketë rëndësinë e dur pema e gështenjës. Vetëm pak kilometër larg nga qyteti ndodhet fshati i Gështenjas, emër që e ka marrë për shkak të sipërfaqeve të mëdha të mbjella me gështenja. Vitet e fundit banorët kanë treguar kujdes për të shtuar sipërfaqet me këto të mbjella. Vendasit thonë se gështenja e Pogradecit për nga shija është krejt e veçantë nga të gjitha gështenjat që kultivohen në Shqipëri, ndaj dhe është mjaft e kërkuar në tregun vendas. Organizatorët bashkuan festën e verës me atë të gështenjës, edhe sepse vera e buteve të Pogradecit është shijuar në tavolinë e shoqëruar me aksesorin e gështenjave. Gështenjat e kemi 5 rvaska, i kemi shumë të ëmbla dhe i shërbejmë popullit me ëmbëlsi më të madhe. Këto gështenjat e zërvaskës, pra të fshatit gështenjas më mirë, jo zërvaskë. Po, zërvaskë e këthemi me emrin e vjetër. Por në fakt fshati quhet? Gështenjas. Fshati ka marrë emrin nga gështenjat? Jo. Shtenjat por i këthehen, sepse panoret po i kultivojnë? Po i kultivojnë, se janë bio. Pra, po thuaj se i gjithë pylli i fshatit është me gështenja? Me gështenja. Tërë zona andeja është tërë gështenja. Janë të vjetra si? Të vjetra dhe të reja, po i kultivojnë. Dhe sot kam ardhur të kaloj fundjavën me familjen edhe për fest. Kjo festa gështenjave, mbrëm vera, sot gështenja, çfarë i lidh të dyja bashkë? Po këtu kemi fshatin e gështenjave afër. Se kaq të veçanta gështenjat e Pogradecit? Kanë ëmbëlsinë dhe frisinë. Është gjë pogradecitarë kanë pasur zakon që kanë pirë verë me gështenja fillimtare. Zona e lartë ka qenë zonë e vreshtit sipër, kalaja, dhe kishte gështenja. Ka pasur edhe vresht e gështenja. Dhe ka kombinuar edhe verë me gështenjë.